Përshëndetje miq të dashur. Shkojna me një video për LDK-n. Të shikojmë se si dhe pse ka humb LDK-ja. Edhe të diskutojmë të bashku. Por si fillim i kisha lut kush ka mundësi me ma bo subscribe në YouTube, ja di shumë për faleminderit. Kështu që shkojna me video edhe të diskutojmë të bashku miq. Që s'bëri koalicion me Vetëvendosje. Po ky ishte i pozicionuar në fakt me parti tjera, me të gjitha partitë tjera dhe shpresonte që të dështonte Vetëvendosja, pra ishte qëndrimi bllokues që të mos A pse ka pas qëllim me blloku Vetëvendosjen? Mos me me përpara, vetëm e vetëm që këtë të bëhet, po ngoni ma mirë vetë. S'konstituohej as kuvendi, as të mos zgjidhej qeveria, që të dështonte Vetëvendosja dhe pastaj partitë tjera ta bënin ta bënin qeverinë, natyrisht me shpresën që Abdixhiku të ishte kryeministri. Ja miq pra. E ka blloku kuvendin, vetëm e vetëm që këtë bashkëpunon me tjerat kom, kompani, po them atë kuptim tjerat parti, që të bëhet vetë kryeministër. Shish çfarë logjike. Është, është, u konë ka shtyet me një parti që i ka fitu 48 deputet, apo 42%. A pe shihni mi çfarë dredhia kanë bo? Tani po thojnë, jo qysh, jo në tonë, jo në këtonë. Jo ramë poshtë, pse ramë, pse hopëm, kjo është numër 1, jo, kjo është numër 2, po numër 1 është ata tre, krye, kryetari i partisë, nënkryetari i partisë, edhe deputeti të cilët kanë thonë 17 fshatra do të me dhonë Leposaviqit, kryetari thot del një burr, thot boll është boll, Mitrovica s'është e jonja, edhe që o të tjetra për me ja dhonë vulën, thot unë hiq problem se kom listën serbe. Unë problemin e kom me Albin Kurtin. Ja pra miq të dashur, ku ka arrit LDK-ja e Ibrahim Rugovës. Shkojmë tutje? Edhe pse ishte partia e tretë, pra, ky në atë logjikën e, e mundësisë bllokimit të ri tash, edhe një herë të, të formimit të institucioneve, ky do të ishte pra e, ose kryeministër ose përsëri do të bllokohej. Pra, elektorati nuk e miratoi këtë që e vlerësoi se është i nevojshëm. Por këtu ka ndiku edhe shumë elemente tjera, nuk është ky i vetmi, për shembull, ka ndiku de, deklaratat shumta që dha edhe Lumir Abdixhiku, edhe Hykmete Bajrami, edhe Lutfi Haziri. Ja, pra, këto janë ato që i thashë unë. Do me thonë, kryetari i partisë, Lutfi Haziri edhe nënkryetari i partisë. Shkojmë? Lidhur me veriun e Kosovës. Pra ishin gabime që elektorati i pa dhe në një farë mënyre i ndëshkoi. I ndëshkoi sepse e, nuk, nuk është normale të themi që një kryetar i një partie shqiptare në Kosovë të thotë mjaft është mjaft, veriu nuk është Kosovë, që i bie se Për herë të parë e kom dëgju këto. Ka dhe del një burr, mjaft o mjaft, veriu nuk o Kosovë. Unë nuk e di me çfarë logjike, nuk e di me çfarë truni. Nuk e di ku kam mësu këtë këtë shkollë, apo këtë histori. Me thonë, del një burr, çfarë burri? Vjen ti në Kosovë dhe e, e dopton Kosovën? Kush je ti? Çfarë burri je ti? Burr ti që thot del një burr dhe copto Kosovën e jap Mitrovicën shkijeve. Që ti pi thu burr ti a? Jo, zotri, jo. Të ka tregu populli, ku ki vendin? Shkojmë? Se veriu është Serbi, që është shumë e palogjikshme dhe nuk falet. Pastaj deklaratat e Hykmete Bajramit që se ka problem listën serbe e tjera, pra qysh është e mundur që një parti shqiptare të mos Kjo hala s'e ka dhënë shpjegimin, pse se ka problem listën serbe. Pa marrë parasysh se në pressing, nuk e di para sa 3-4 dite, ai Leo, u mundu me mlu. Jo, kjo po thot, tha se unë nuk kom thonë kështu, po kom thonë qështu qështu. Edhe unë demantova, e mora pjesën të Debat Plus që ka thonë, edhe e palova, në farë mënyre me thonë. E tregova tamam se qysh ka thonë. Se këtë. problem Listën Serbe, po e ka problem një parti tjetër shqiptare. Edhe kjo s'ka logjikë, sepse partitë shqiptare çfarëdo qofshin ato, janë ma të afërta njëna me tjetrën se Lista Serbe, jo vetëm që është Listë Serbe, nuk e ka. Amo i nderum respekt për ty, por as PDK-ja, as LDK-ja, as AAK-ja nuk e ka Vetëvendosjen ma të afërt se Listën Serbe. Mu vjen keq që po them këto, por kanë thonë vetë. Ramushi ka thonë, për mu ma mirë me udhëheq Nishka se me udhëheq Albini. Do me thonë, ma e përkrah, e përkrah Listën Serbe edhe, edhe Radoiçiqin, se Albin Kurtin. Shkoj kjo. LDK-ja ka thonë, unë, unë ja jepi 17 fshatra me Leposaviqin, edhe kryetari ka thonë që del një burrë edhe thot boll është Mitrovica është e jonja, ajo thot s'e kam problem me Listën Serbe, kështu PDK-ja gjithashtu Rankoviqi na ka falë 1954 në Çapodinë në Hashim Thaçi, Broja, qështu. E, që të të lënë mrapa. Kam fjalën te kuptimi nacional, po kam fjalën se Lista Serbe është ai strofulli i terroristëve në Kosovë, terroristëve serbë, i Radoiçiqit e këtyne tjerëve. Ama unë nuk e di, qëto që pi fol kjo axha, a i keni menu ju, opozitë? LDK, PDK, AAK. A i keni menu, a i keni ditë? Apo i keni mshel vesht? Kishe s'po dim, kishe s'e kena ni, kishe s'e kena pa. Nuk bon kështu. Opozitë. Albin Kurti ka thonë, nëse je patriot, do të kon patriot ton jetën. Jo patriot me bataria. Pra, nuk është nuk është normale, s'është e natyrshme edhe nuk bën të thuhet kjo. Ose Lutfi Haziri deklaron disa herë që që do t'ja japim Serbisë Leposaviqin me 17 fshatra ose do t'ja japim dy komuna, tash e ka rrit pak pas. Tash e ka rrit komuna. Që që do me thonë? Ku e mur ky këtë guxim? Me dal publikisht, me thonë, na do të me dhonë Serbisë, a kena bërë, do të me dhonë Serbisë, këto, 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 këto. Edhe hala është deputet, nuk e kanë ndëshku për LDK-ja. Po s'ka kush e ndëshkon, sepse ai kryetari i partisë vetë është i qatij pajtimi, kështu që për këtë arsye ka ndëshku populli. Këto janë gabimet që i ka bo LDK-ja, ma të mëdhaja. Me gjithë PDK-në, e AAK-në. Zaharin, Leposaviqin e Zveçanin e tjera ose Zubin Potokun, që që ka ndikuar sigurisht shumë keq te elektorati i LDK-së edhe është e habitshme se si zyrtarët e lartë të LDK-së japin deklarata të tilla, sepse LDK-ja gjithmonë ka qenë një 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 parti shtetformuese, një lëvizje që e ka formuar, i ka formuar bazat e shtetit të Kosovës. Po, patjetër. Amo, mos harro i nderum, se sa ka qenë Rugova, ka qenë LDK-ja. Në atë ditë, ose në atë moment që ka vdek Ibrahim Rugova, ka vdek LDK-ja. Këta e thom me keqardhje. Po, në atë moment që u dek Ibrahim Rugova, e kanë e kanë kap këta njerëz të shitun, aty ka marrë fund LDK-ja. Shkojmë? Edhe në, në esencë shumë patriotike. Tash si është... A thoni se këto janë pa qëllimshme, a qëllimshme, jo, janë me vetëdije. Këto janë të planifikuara, janë me vetëdije të plotë dhe kjo është problemi kryesor. Si mund t'jepen pra me vetëdije të po plotë, tani ta, ta dëmtoni partinë tash do të... Ama tash ti shko pyeti ata, jo këtë zotriun, fjalë. Ti shko pyeti ata si ka mundësi. Siguron që për pjesë piktuit. Pyesim ata pse e bëjnë këtë, sepse ata e kanë një arsye tyre që e bëjnë këtë, se nuk është logjike një parti shqiptare t'i thotë këto gjëra. Absolut. Unë nuk po flas për parti tjera, se në esencë janë aty aty, po e kemi fjalën te po, po, LDK-ja. Po, më gjemi me Unë e shpjegova se aty aty, sepse Ramushi ka thonë ma për mu ma mirë, ma mirë me udhëheq një serb se Albin Kurti. PDK-ja ka thonë një farë dhe mënyre që aty, do të me dhonë Serbinë ato, ta ka pru kufinin në Murrë t'Ibrit edhe mirupafshim. Vazhdojmë qështut. E, miq, kjo ke video për sot, respekt për secilin, ju dua shumë, e mirupafshim në video të radhës. Kaloni mirë.